edhe shkurri. Ndoshta zona e kodrës mund të ketë dhe ulli. Ka dhe ulli. Ndërkohë, a ka ardhur dikush për ta shuar zjarrin? Kanë ardhur dy zjarr fikse, kanë netur një kohë të caktuar, më s'kan pas punësi me hipsi, por kanë lëvizur këtu, me sa duket kanë ikë në zonën tjetër, në krahun tjetër të kodrës. Ajo rrezikohen banesat? Rrezikohen ja 4-5 banesa në perëndim të zjarrit, sepse është shumë afër pyllit, janë më shumë se 5 banesa. Është rrezikshme nëse nuk arrihet që të shuhet gjatë ditës që të qëndrohet në gjithë natën. Por mua nota do të jetë rrezikshme veçanërisht për një 4 banesa këtu afër ku jena na, në krahun e djathtimit. Është shumë rrezikshme sepse pylli është i lidhur direkt me banesat. Ndërkohë banorët kanë janë afër të banorët këtu s'ka banor këtu, vetë invalid banorët. S'ka banor. Janë më shumë invalid se sa keni thirrje për të bërë. Po thirrje kemi të paktën ke të rojë ose bëni zjarr fikse të rria afër shtëpive, të paktën. Qose zjarri nuk shuhet, një zjarr fikse do të rria afër banesave, këtu të drejtë të shëndrisë. Këtu. Zjarri rreth orës 12 ditës sotme. A din shkaqe? Dro? Shkaqe, a din? Shkaqe, unë mendoj që është i qëllimshëm. Aksidentale, qëllim vetëm është... Nuk është zjarë që ka ardhë nga Perëndia, ka Zoti, ka ardhë nga Robi. Atëre, a ka qenë me cigare, a ka qenë me zjarë vënë, këte nuk ta përsa të atë, e përsa këtë në ekspertizë. Tu kështë janë pisha që po digjen, e? Pisha, shkure, edhe maje kodrës, zona nërde kodrës, ka dhe ullishti, edhe arra. Nëse nuk izolohet zjarri, mund të ketë rrezik banesat? Unë mendoj që ka rrezik banesa, të paktën 4 banesa të mrekve, edhe 2 banesa të Bajram Sefës edhe Titër Sefës nga krahu më danë. Zjarë fikse, kanë arë të umin? Kanë arë 2 zjarë fikse, kanë një një kohë të saktume, edhe kanë lëvizu në këtu. Kanë lëvizu zonën tjetër të... Po të njëtit zjarë nga krahu tjetër i rrugës. Shohin zjarë fikse dhe shi, polici, edhe polici. Ja po erdhen prapë zjarë fikse. Thank you.
O gjëmë për si të tje, pashi plakun? O gjëmë, për si të tje, pashi plakun?